Komisioni i ri themelimit ka reaguar pasi gjykata e apelit pranoi ankimimin e Enkeleda Libeajt lidhur me vendimin e dhënë nga gjyqtari Agron Zhukri për legjitimimin e 11 dhjetorit. Në një dalje për mediat, antari i ri themelimit Ivi Kaso u shpreh se ankimimi i paraqitur nga Libeaj nuk përmbush kriteret ligjore, ndërsa shtoi se gjykata sot nuk ka prishur vendimin e Zhukrit. Njëja e kuvendit është vendimi ligjshëm dhe kjo palë që pretendon të përfaqësojë PD-n e kundërshton. Me provat që janë në dosjen gjyqësore, nuk mund të mos njehet statuti i 11 dhjetorit. I ashtu quajturi ankim nuk përmbush asnjë nga kriteret ligjore. Personi që ka paraqitur kërkesën nuk është pal dhe as përfaqësues legjitimi ndonjë pale për shqyrtimin e çështjes. Në bazë të ligjit, gjykata duhej sot vetëm të verifikonte nëse ankimi është firmosur nga pala e autorizuar dhe sipas vendimarrjeve të njëpasnjëshme të gjykatës së lartë, apeli duhet të rrëzonte këtë kërkesë. Limiti standard është mbajtur nga gjyqtarja Blerina Muça, kërkesa jonë për të qenë pjesë e procesit në kuvendin e Korrikut. Ajo e refuzoi, edhe sot bëri të njëjtën gjë. Gjykata nuk ka vendosur prishjen e këtij vendimi. Ai vendim është i ligjshëm dhe qëndron në fuqi. Gjykata thjesht ka pranuar shqyrtimin e ankesës së palës tjetër. Kjo është bërë në kundërshtim të qartë me ligjin dhe provat, tha Kaso. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.